Gosivari është një ndër qytetet cila ka diasporë më të fortë, po themi. Keni bërë ndonjë takime me diasporën, do të thithni, do të thonë investime nga jashtë që të vitë diaspora të investojë edhe këtu. Sepse çdo herë diasporën e kemi në majë të gjuhës, mirë po kur vlen për investime apo për shërbime, diaspora harohet. Unë do të them donatorët më të mëdhenj apo investitorët më të mëdhenj janë mërgjimtarët e komunës së Gostivarit, edhe atë e bëjnë pa mos i kushzuar askush nëpërmjet shoqatave, gati se në çdo vend banim të Gostivarit kanë shoqata jashtë, qoftë në Zvicër, në Gjermani, në Austri. Ato ndihmojnë dukshëm kur bëhet fjalë edhe për infrastrukturë, por edhe për projekte tjera. Ato ndihmojnë, mirë po çfarë bëjmë ne që t'ua bëjmë kushtet atyre që të vinë të investojnë në qytet? Tani kemi parasysh këtë dhe parashohim, planifikojmë në fakt për një zonë të cilën duam ta shndrojmë në një, le të themi, zonë ekonomike me kushte më të mira dhe besojmë që të parit të cilët do të kemë prioritet për të hapur biznese në atë zonë do të jenë padyshim mërgjimtarët.